19.000 e 500 aplikacione që Prokuroria Speciale i posedon si prova në rastin e veteranve do të shpalosen një nga një para trupit gjykues të udhëhequr nga gjyqtari Gazmend Bahtiri në gjykatën themelore të Prishtinës. Administrimi i secilit aplikacion si provë materiale ishte një ndër rekomandimet e apelit që e ktheu rastin në rigjykim. Ja, mundësin prokurori speciale dhe obligon që ti prezentaj në më një pasin aplikacione, këtë cilat, këtë të dërzojnë formën elektronike në formën bërë dhe të listuara ashtu që shqyë për të ndëni. Fillimisht, Prokuroria Speciale propozoi që të administruhen deri në 60 aplikacione. Mbrojtja kundërshtoi administrimin e këtyre provave, ku disa nga avokatët kërkuan që ato të shpallën të papranueshme, me që pretendojnë se janë siguruar në kundërshtim me ligjin. Një prej udhëzimeve që janë të pa drejta dhe të pa qëndrushme, gatës apelit është pikrisht ky. Procedimi gjatë gjykimit të parë ka qenë i drejtë dhe i qëndrushëm plotësisht. E po ashtu vërtetua se nuk ka aprovim retroaktiv të urdhërit gojor të gjyqtarit të procedurës paraprake. Shkumbin Demalia i kërkoi që të evidentohen personat që kanë nënshkruar aplikacionet e të akuzuarit e tjerë kundërshtuan provat e PSRK-s. Për shkak se aplikacioni është material harxhues dhe të palu në shkallëshmëri gjatë shqyrtimit edhe marrjes vendimit nga gjyqtari, pasi është atje ke transzer para opinionit, prokurori e ka një detyrë që ka para atë që ke marrë ti tash prokuroria në transzer për shkak marrë prokurori. Si pas akt akuzës, fryrja listës të veteranve i ka shkaktuar dëm buxhetit të shtetit mbi 88.000 euro.